الحمد لله الذي وعد الصابرين أجرهم بغير حساب وجعل لهم العواقب الجميلة في هذه الدنيا ويوم المآب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم التواب الكريم الودود الوهاب وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Me të vërtet falënderimet i takojnë vetëm Allahut, i cili i ka premtuar durimtarve shpërblimet e tyre pa mas, u ka dhen atyre të mira në këtë botë dhe në ahiret. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka zot që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahut i vetëm i pashok. Mëshirë ploti me besimtarët në ahiret, pendim pranuesi i cili pranon pendimin e sinqert nga robrit e vet dhe i shlyen gabimet, bujari i dashuri me robrit e ti dhuruesi i madh. Dëshmojmë se profeti Muhammed është robi dhe i dërguari i ti, i cili ka thënë ka për të ardhur një kohë ku durimtari në fen e ti ka për të qenë si ai që mban gacet të ndezur në dorë. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahu qofshin mbi te, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, me gjithë ata që e pasuan, e pasojnë dhe do të pasojnë deri ditën e kiametit dhe ne bashkë me ta me mirësinë dhe begatin e Allahut. Vëllezër musliman, durimi është pjesë e besimit. Ashtu si kur koka është pjesë e trupit. Kush nuk ka durim, nuk ka besim, nuk ka iman. Aq i rëndësishëm është durimi për besimtarin, sa që transmetohet nga Aliu radiallahu anhu, se ka thënë, durimi për besimtarin është si kur trupi për kokën dhe nuk ka besim. A i njeri që nuk ka durim. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu ka thënë, imani, besimi ka dy gjysma. Njera është durim e tjetra falenderim. Allahu i lartësuar ka urdhëruar që të kërkojmë ndihmë tek Allahu me durim dhe namaz në të gjitha çështjet. Thot Allahu i lartësuar: Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as-sabirin. O ju që keni besuar, kërkoni ndihmë në të gjitha çështjet me durim e me të falur, pra me namaz. Se vërtet Allahu është me durimtarët. Për durimtarët janë gradat më të larta dhe mirësit shumëta. Gjennatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma ukbad dar. Edhe ata që patën durim ndaj të këqijave për të fituar kënaqësinë e Zotit të tyre, dhe që e falën namazin dhe nga ajo me çka ne i furnizuam, ata kanë dhënë fshehtas dhe haptas, dhe me të mirë e largojnë të keqen. Të tillët kanë përfundim më të mirë. Përfundimi i mirë është xheneti i Adnit, ku do të hyjnë ata. Edhe prindrit, gratë dhe fëmijët e tyre të cilët kanë qenë vepër mirë. Ata do t'i vizitojnë engjujt duke hyrë në secilën derë duke u thënë selamun aleikum, me durimin tuaj gjetës shpërblimin, sa përfundimi lavdishëm është ky vend. Nëse do donim të dinim të vërtetën mbi durimin, ai është përmbajtja e vetes dhe detyrimi i saj nga mos ankimi në vështirësit që e godasin atë duke shpresuar shpërblimin e Allahut.
të ushtruarit, të stërviturit e saj, e vetes, në bindjen ndaj Allahut dhe lënjen e harameve, si dhe të kënaqurit me saktimin e Allahut në fatkeqësitë e dhimbshme. Kush e mëson dhe e kupton se sa mirësi dhe lumturi ka në bindje ndaj Allahut, i lehtësohet durimi dhe vazhdimësia në te. E kush e mëson dhe e kupton se sa dëm dhe mjerim ka në mos bindje ndaj Allahut, i lehtësohet ati imposhtja e vetes dhe largimi nga mos bindja. Kush e mëson dhe e kupton se Allahu është fuqiploti, madhështori, dhe se fatkesit janë me caktimin e të dhemshurit mëshirplotit, e mposht veten duke u kënaqur me atë caktim. Kështu Allahu kënaqet me te dhe Allahu ja udhëzon zemrën e ti me besim dhe dorëzim të plot ndaj ti. O ti që të kanë goditur sëmundjet dhe ligështit, kujto se çka i ka ndodhur profetit Ejub alayhis salam. Si duroi dhe si e ka lavdëruar Allahu atë duke thënë për te: Inna wajadnahu sabira, ni'mal 'abd, innahu awwab. Vërtet ne e gjetëm atë të durueshëm. Sa rob shumë i mirë ishte ai. Ai kthehej vazhdimisht me pendesë tek Zoti. O ti i cili ke humbur dëgjimin, apo të ka marrë Allahu syt, a nuk e di se Allahu nuk kënaqet me t'i zëvendësuar ato, veç se me xhenet nëse duron? An Ebi Hurejra dhe Allahu anhu, an Nebi alayhi salatu wa salam, qal, yekulu Allahu ta'ala, men edhebtu habibetejhi, fa sabër, wahtesab, lem arda lehu thawaban dun al jannah. Ebu Hurejra radiallahu anhu transmeton se Muhamedi alayhi salatu wa salam ka thënë: Thot Allahu gjeleshanuhu, kujt ja marë dy më të dashrit syt dhe bën durim duke shpresua në shpërblimin tim, nuk jam i kënaqur që ta shpërblej me asgjë tjetër vetëm se me xhennet. O ti që je tronditur dhe je mërzitur për të dashurit e tu, për loçkat e zemrës dhe syve, për fëmijët e tu, po të afërmit e tu, a nuk e di se kush falenderon Allahun dhe thot inna lillahi wa inna ileyhi raji'un, ta Allahu të jemi dhe të ai do të kthehemi, Allahu i ndërton në xhenet një shtëpi dhe e emërton shtëpia e falënderimit? Ebu Musa radiallahu anhu transmeton se profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë: Kur ti vdes ndonjë fëmijë robi të Allahut, Allahu gjeleshanuhu, i thot angjëve të ti: A ja keni marë shpirtin e fëmiu të robit tim? Dhe Allahu është i dishëm për çdo pyetje që bën dhe për çdo përgjigje që do t'japin angjët. Allahu subhanahu teala na tha që ai bën. Pra i thot Allahu angjëve: A ja keni marë shpirtin e fëmiu të robit tim? Ata thonë: Po. Allahu i pyet: Ja keni marë frytin e zemrës të ti? Ata thonë: Po. Allahu gjeleshanu i pyet: E qëfar tha robi im? Thonë: Të ka falenderuar ty dhe është mbështetur te ti. Atëherë Allahu gjeleshanu thot: Ndërtoja një robi tim një shtëpi në xhenet dhe quajeni atë shtëpi e falenderimit. Ky është një hadith që ka transmetuar Imam Tirmidhiu dhe Sheikh Albani e ka bërë hadith të mirë. Gjithashtu transmetohet se i dërguar i Allahut alayhi salatu wassalam ka thënë: Allahu i lartësuar thot: Shpërblimi i robit tim besimtar, kur t'ia marrë të dashurin e tij nga banorët e kësaj bote, e ai bën durim për të duke kërkuar shpërblim, shpërblimi i tij është xheneti. A e dini se kujt i ka vdekur 3 fëmijë, apo 2, apo edhe 1? E ai ka duruar duke shpresuar shpërblimin e Allahut, këta pra fëmijët i bën mburoj dhe e mbrojnë nga zjarri i xhehenemit dhe e risin në grata në xhenet? Këtë gjë na argumentojnë dy hadithe. Të parë na transmeton Enes radiallahu anhu, profeti alayhi salatu wassalam ka thënë: Muslimanin të cilit i vdesin 3 fëmijë para se të arrijnë moshën e pjekurisë,
Allahu Gjeleshanuhu do të aqoj në gjennet për shkak të dashuris dhe mëshirës së ti ndaj fëmive. Në saditi tjetër transmitohet ku thuhet, cilës do, ka thënë profeti alej salatu vë selam, cilës do grua që i vdesin tre fëmi të moshës jo madhore, ata do të jenë perde, do të jenë mburoj për të prej zjarit gjehnemit. Një grua e ka pyetur profetin alej salatu vë selam, e nëse i vdesin dy, i dërguar i Allahut sallallahu alej vë selamu përgjigj, edhe dy. Në një transmitim tjetër shtohet edhe fjala, e nëse një, profeti alej salatu selam është përgjigjur, edhe një. A nuk e ke dëgjuar se kush duron në varfëri, në uri, në frik, në humbje të pasuris, të jetës, apo të begative, par ate ka myshde dhe përgëzim prej Allahut me udhëzim, mëshirë prej Zotit të ti, lavdërim dhe bekim? Allahu i lartësuar nga të regon këte, kur thot, wa le neblu wannakum bi shejim min el khaufi wal gjuhi, wa naksim min el emuali, wal enfusi, wal temerat, wa bashir sabirin, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ne do t'ju sprovojm me ndonjë frik, me uri, me ndonjë humbje nga pasuria, nga jeta edhe nga frytet, po ti jep ju myshde durimtarve, të cilët kur i godet ndonjë e pakendshme, ndonjë i fatkejsi, thonë, ne jemi të Allahut dhe vetëm tek ai do të kthehemi. Të tillët janë ata që Zoti i tyre ka dhënë bekime e mëshirë, e të tillët janë ata të udhëzuarit në rrugën e drejtë. O ti që e ka goditur ndonjë sëmundje, apo ankohesh nga ndonjë dhimbje, a se ke dëgjuar thënien e profetit alayhi salatu wasalam ku thotë, nuk ndodh ta godet muslimani ndonjë lodhje, sëmundje apo dhimbje e përhershme, breng, pikëdhim, shtetëshim, dert, madje edhe fera, e cila i hynë në kemp, e të mos ja falë Allahu për të mëkatet. Dije se çfarë do e keqe që të godet është në favorin tënd. Kjo është gjendja e besimtarit, e gjitha është mirë për te. Transmeton muslimi nga Suhejbi se pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë, çudi me punën e besimtarit, tërë çështja e tij është e mirë për te. Dhe kjo nuk i takon askujt përveç besimtarit. Nëse e godet diçka e mirë, falenderon dhe kjo është mirë për te. Po kushtu nëse e godet diçka e keqe, ai bën durim dhe është mirë për te. E mira është ajo çka Allahu ka zgjedhur. Nëse muslimanit, për shembull, i goditet dora gjatë punës, ai duron dhe falenderon Allahun subhanahu wa taala se mund të ishte thyer dora. Dhe nëse ndodh që ti thyet dora, ai duhet falenderoj dhe duroj, pra duroj dhe falenderoj Allahun se mund të ishte këputur krejt. Pra e mira është ajo çka Allahu ka caktuar për ne. Për këtë gjë tregohet një histori, një tregtar i njohur ka dashur të marrë një udhtim të lartë për çështje tregtie, për të lidhur një marrëdhënie, një marrëveshje tregtare. Dhe është duke pritur në aeroport, në çastin që bëhet gati për të nisur me avion, thritet ezani dhe ai i përgjigjet thirrjes dhe shkon të fali namazin. Kur del prej namazit, shikon se avioni ishte nisur. Ulet dhe pikëllohet sepse kontrata dhe marrëveshja që ai kishte bërë gati, domethënë për të lidhur, ishte diçka e rëndësishme për tregtinë e tij. Por nuk kalon shumë ky idhërim kur dëgjon dhe merr vesh se avioni me cilin do udhëtonte ka shpërthyer në ajër. Atëherë bie në sejdë, falenderon Allahun për atë mirësi që i bëri, që nëpërmjet namazit që ai fali, Allahu e ruajti nga ajo fatkeqësi. Dhe ju kujtua ajeti kuranor ku Allahu i lartësuar thot, por mund që ju ta ureni një gjë, një send, e ai është shumë i dobishëm për ju. Dhe mund që ju ta doni një send, diçka, e ai është dëm për ju. Allahu e di më së miri fundin e çdo sendi dhe ju nuk e dini. Thuaj pra, o Allah, çdo gjë që të më ndodhi mua,
më bëj durimtar dhe më falenderoj, të vetë të falenderoj. Duro o vlla në çdo gjë që të ndodh. Duro në të nënshtruaj ndaj Allahu gjatë kryes o obligimeve fetare. Duro në shmangjen e harameve dhe në poshtjen e epsheve. Duro ndaj vështirësive, brengave dhe fatkesive të kësaj bote. Duro duke shpresuar shpërblimin e Allahut, se pa dyshim Allahu do të shpërblej. O Zot, na bëj prej durimtarë. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Vëllezër musliman, kjo ishte ajo që kishim përgatitur në këtë hutbe. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bëjë neve prej atyre të cilët durojnë në çdo çast, durojnë në të mira e në të këqija, durojnë në begati e në varfëri, durojnë në çastet më të vështira të jetës tyre, në ato çaste kur të dashurit e zemrës tyre largohen nga kjo jetë, apo kur u ndodhin ndonjë fatkeqësi. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të na bëjë neve prej atyre të cilët e kuptojnë mirë kuptimin e durimit, e praktikojnë atë në jetën e tyre, duke shpresuar shpërblime të mëdhaja nga Allahu Gjeleshanuhu. Shtojmë salavatin me profetin ton Muhammedin, sepse Allahu i lartësuar na ka urdhëruar neve duke na thënë: inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. O Allahu i lartësuar edhe engjujt dërgojnë dhe luten për profetin Muhammed alayhi salatu wa salam. O ju që keni besuar, lutuni, dërgoni salavat mbi të. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, falë mëshiroje profetin Muhammed dhe familjen e tij, ashtu siç falet mëshirove Ibrahimin dhe familjen e tij. O Allah, begatoje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu siç begatove Ibrahimin dhe familjen e tij. Rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbena ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. O Allah, na jep të mira në këtë botë, të mira në botën tjetër, dhe na ruaj prej dënimit të zjarrit. O Allah, na fal neve prindrit tan, të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Dejt një kametit në nërruaj për të njimi të zjarit. Fjale e fundit, alhamdulillahi rabbil alemin. Paqe dhe bekimi Allah qëtë një profetim tonë Muhammedin alayhi salatu salam. Barik Allahum i hamdik, shudu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa ilaik. Falim namazin, Allah i më shiru. Allah.